Ja si është e vërteta e raportit mes Alvisa Qarit dhe Argent Racin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Për shkak të disa videove të cilat u bën virale nga ish konkurentja e përputhen Alvisa Qari ishte në qendër të vëmendjes. Dyshja publikuan një video së bashku në TikTok, në të cilën Alvisa kishte vendosur një audio përmes së cilës i kërkonte që ta dojë, t'i bëjë qefin dhe të mos i bërtas. Por vet Alvisa thotë se nuk është e vërtetë dhe mes tyre ka një raport shoqëror. Me Argentin kemi një raport shumë të mirë shoqëror, është një djalë i respektueshëm dhe unë e respektoj shumë. Unë jam më single se kur dhe nuk e dija që t'jesh single është kaq bukur dhe rehat. Ta dia do isha bërë kohë më parë beqare. Këto janë video fani në TikTok që i bëjnë të gjithë. Po bënim video për TikTok, nuk kisha bateri, gjeta ATZ dhe e bëm. Jo për ngacmim, nuk takojmë i shpesh, kishim 3 muaj pa u takuar, të goja e jo në një intervjis për Shqipria Live. Alvisa u shpreh se për momentin nuk ka asgjë në jetën e saj, teksa shtoi se kisha shumë vite që nuk isha beqare. Alvisa u shpreh se për momentin nuk ka asgjë në jetën e saj, teksa shtoi se kisha shumë vite që nuk isha beqare. Mbi 5 vite nuk kam qenë beqare. Nuk kam patur kur marrëdhënie të shkurtra. E pyetur për raportet me bashkimin, tha se kanë kohë pa komunikuar duke u shprehur se nuk mund të jetë mikesh me ish partnerët. Nuk ruaj komunikime, kemi kohë që nuk flasim. Kam shumë respekt për të, është shumë djalë mirë, po aq ishte, tregoi Alvisa. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompani audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.